I shefi ushtrisë I shqetësuar. Mafia ka kontroll rrugëtetare dhe ajrore. Deputeti Partisë Demokratike dhe antari Komisionit të Sigurisë, Xhemal Gjunkshi, nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook ka deklaruar se siguria kombëtare është në rrezik, pasi mafia ka marrë çdo gjë në kontroll. I shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura ka vënë alarmin për radarët dhe mënyrën se si zona ajrore dhe detare janë tashmë jashtë kontrollit të shtetit.